Duket se ato pak minuta ku u mor vendimi nga kombëtarja jonë për të mos u kthyer në fushën e lojës në stadiumin e Beogradit, janë arsye kryesore pse po penalizohemi sot. Ky vendim i ka ndarë në dy grupe dhe ekspertë e futbollit të vend. Faruk Sejdini, ish trajneri i futbollit, argumenton pse sipas tij vendimi për të mos u kthyer në fushën e lojës ishte i gabuar. Unë mendoj që është taksative kur drejtuesit e garës që sot apo dje ishin përfaqësues të UEFA-s, duke përfshirë këtu edhe arbitrat, të thonë që dilë në fush dhe ti e thua nuk dalë se jam i pamundur, atëherë pamundësin për dalë në fush e gjykojnë në ta, nuk e gjykon ti. Ti dilë dhe pësaj, shfaqe apo shpalose pamundësin. Por nuk është i këtij mendimi ish lojtari Partizanit dhe kombëtares ton Ledi Opano. Ai dënon vendimin e UEFA-s dhe mbështet zgjedhjen e kombëtares ton për të mos vazhduar ndeshjen. Ekipi ka bërë mirë që nuk ka hyrë në fush, sepse siguria nuk ishte. Dhe vetë rregullat e UEFA-s thonë që siguria do të jetë maksimale. Me atë që ndodhi në fush, pamundësia e lojtarëve si nga ana fizike ashtu edhe nga ana psikologjike nuk besoj se duhet të ishte në përqindjet maksimale dhe nuk mund një ekip që rrihet në fush të vazhdoj lojën. Ajo për cilën ata bien dakord është mënyra efikase për përballjes me UEFA-n.